Në Prizren tashmë My Poliklinika, falë eksperiencës menaxheriale dhe stafit profesional që ka, përherë në shërbim të pacientëve me profesionalizëm të veçantë. Siç shprehet Anel Esler, specialist i biokimisë kimike, udhëheqës i laboratorit në My Poliklinik, ku shpjegon se në laboratorin e kësaj poliklinike ofrojnë një gamë të gjerë të analizave biokimike, duke përfshirë analizat bazë të gjakut, analizat hematologjike, tumor markerët dhe shumë teste të tjera, tregon ai. Në laboratorin tonë ofrojmë një gamë të gjerë analizash biokimike, duke përfshirë analizat bazë të gjakut, analizat hematologjike, faktorët e koagulimit, analizat hormonale, tumor markerët, Analizat e urinës si dhe shumë teste tjera që ndihmojnë mjekun në vendosjen e diagnozës dhe ndjekjen e trajtimit të pacientit. Roli i biokimisë klinike është thelbësor në mjekësi, sepse përmes analizave laboratorike mundësohet zbulimi i hershëm i sëmundjes, monitorimi i gjendjes shëndetësore dhe vlerësimi i efektit të terapisë. Çdo rezultat laboratorik është një pjesë e rëndësishme e historisë shëndetësore të pacientit. Pra nuk duhet harruar se për t'u kujdesur për shëndetin tonë, kryejmë obligimin tonë primar për jetën. E për jetën e për shëndetin tonë përkujdesen profesionalisht dhe me përkushtim My Poliklinika. Fund, dua të falenderoj të gjithë pacientët për besimin e dhënë dhe të theksoj se qëllimi ynë kryesor është ofrimi i shërbimeve të sakta, të sigurta profesionale për çdo individ.